Cușe cacear de el. Un. Po hyni, haide hyni brënda. Po kush je ti më shok? Bardhyl Kraja. Mjeku që jam emëruar këtu. E pas ka fillu punën duhet çar dyrt. Ishte puna se... Ishte si ishte puna dhe këtu ka pushtet si... Pre Kajeti. Pre Tirane. E praja dhe këtu ka pushtet si në Tiranë. Ka regula, nuk lam me çar dyrt ambulance, kujdo qoftë. Nuk lam na. Rriti gjek, e mbarove dhe tyrën. Po isësh. O, sa po mora vesh një aber. Hajë rishala. E kanë parë sot në akşam mes të fshatit atë doqin e derit. Ka e more bamke? Atë, Ibrahim Kovacin. Ibrahim Kovacin, the? Po. Maskarenj. Hani, hani barjuve. Si më e kini lëndë që kaloj për para hundës tuaj? Shpejtët ma gjenit ma silni këtu se do të therë me dorën time, ashtu si se adashin! Mash! Kam një zgjidhje, më bëshë të themë. Ma për bëjtë qatë të duash vetë të mlam të flamën. Sigur. Të bësh burgun ti. Të ju shti në vënd të qunit. Të bëj unë burg që s'kam për asgjën? Ajde, zgjidhja, ajde. Lam të fle për koktat. Këtë të jepën për qunin, se t'je di se në që qëndje ndodhet. Me ta unë, e? Shkoja unë të bëje, po jam grua që mos qofshe. Po bota me, njerëzit që ato thonë? Kërë ato, mos kime rak fare. Do t'i themi që do të shkoja shtetit dhe kështu mbyllet goja njerëzve. Ashtu thot i, ju mbyllet goja njerëzve jashtë, e ta unë brënda. Ajde, zgjidhe, ajde. Alo? Po. A jo, babi thot që nuk është këtu. Gjaci Muqa, ka dërguar babi, se ka nanja dy tezet e mami. A kenja tri granata borë, se t'i kthej nesë mëgjes. Po ku mbaj granata unë? Po mu se t'i sil babi nesë mëgjes. Kam qa bre kushtash mi për ujkunati. Pyete njerë babi në basi unë dimoj. Do rish nga Arseni, sepse ti e di unë jam qikë singusht. Mos ja fut kotë. Sa jemi? Arsen, po unë s'kam balkon? Aj, balkon s'fle. A ti e mërdi, kam fëtot. Pike e zezë, kjo ka dhe tangërlik. Ora, unë kam pa shok të tu që fle në pëllulishte dhe janë si kokë rajmollës. Ore, ta shi një vend e duan, se unë ka bërë kokën. E, ore, se mos ke bërë haro planti. Po qëmëre ke përse të tërdu njaja? Po mirë, që mos imbetet hatëri asë njerit, ta bëjmë me letër me vrim, kujti bjerë. Në regullë, shtu pa. Përgjemi, përgjemi. Meni një. Fitova, baba. Do me thënë, do jem të ti. Jo, jo, fitova unë. Do shko është të ky. Mirë pafshim, baba. Mirë arshim. Kush? Temën, singo Gjermanit.